5 euro tarifa që do të paguani për të kaluar në llogara. 5 euro do të jetë tarifa ende e papërcaktuar fiks që ju do të paguani për të kaluar nga tuneli i llogaras. Sipas Belinda Ballukut, kjo pagesë do të nisë nga viti 2025 dhe do të bëhet nga kushdo që kalon në tunel me qëllim mirëmbajtjen e tij. Ditën e sotme është bërë inaugurimi i tunelit llogaras, i cili ka një gjatësi prej 6 km. Tuneli pritet të shkurtoj distancën nga Dukati për të dalë drejt e në palas, nga 30 minuta në 7 minuta. Ky lajm i tarifës për llogaran vjen pas njoftimit se pagesa që do i shkojë koncesionarit Bashkim Ulaj për Thuman Kashar do të jetë 2.1 euro për mjetet e vogla dhe në rritje sipas madhësisë për ato më të mëdha.